Horoskopi I ditës së sotme. Dashi, mund të ndjeheni të tërhequr mes ambicieve personale dhe çështjeve familjare sot, edhe pse do keni dëshirë për të kujdesur për shtëpinë dhe të siguroni se çdo gjë është në harmoni, mund të mos jetë mundur për ju që të siguroni këtë nivel harmonie pas sakrifikuar diçka profesionale. Demi, mund të përqëndroheni në mënyra që rrisin kapacitetin tuaj për të fituar dhe nuk do t'ju mungojnë idet. Me shumë gjasa do mendoni shumë gjëra tani në lidhje me sigurinë financiare dhe gjithashtu do mendoni afatgjatë. Binjakët, mund të keni një plan që do t'ju çojë në hapin tjetër të planifikimit të pensionit tuaj ose diçka që do rris kapacitetin tuaj për të fituar. Mundësitë e investimit do jenë të shumta rreth teje dhe disa prej tyre do jenë gjithashtu mjaftunduese. Gaforia, një konflikt mund të ndodhë mes jush dhe partnerit pasi që të dy doni të thoni fjalën e fundit. Ajo që do të vinë një re me shpejtësi ose ta shtyni të rishni njëri tjetrin nuk do të jetë diçka produktive. Luani, apo e vrisni mendjen se ndoshta ndjenjat tuaja rreth një kolegu janë më shumë se platonike? Nëse po, mund të jetë një ditë super intensive për ju. Nga njëra anë do mendoni që t'i shprehni ndjenjat tuaja, sidomos nëse keni vënë re tërheqje edhe prej palës tjetër. Virgjëresha, ndjenjat romantike mbi një shok mund të mos mundeni t'i mbani më brenda, cilado qofshin detajet është e qartë se që të dy prej jush ndani një kimi të bukur bashkë. Pyetja është nëse jeni të gatshëm të rrezikoni miqësinë tuaj. Peshorja, keni mundësi fantastike për progres në karrierë. Në fakt mund të ndjeheni që tani sapo shkoni atje ku dëshironi të shkoni profesionalisht. Dikush do t'i vlerësojë talentet tuaja dhe kjo do të rrisë vetbesimin tuaj. Akrepi, mos e nënvlerësoni fuqinë e fjalëve tuaja, keni mundësi që të hasni një ide brillante dhe me shumë gjasa do jetë lidhur me financat. Sigurohuni se mund të komunikoni mendimet tuaja tek të tjerët, por keni parasysh që mund të dukeni tepër kokfort. Shigjetari, mund të dëgjoni lajme fantastike rreth financave të partnerit tuaj. Ai ose ajo mund të shpallë një rritje në komisionet prej të cilave përfiton, ndërkohë që edhe ju do të ndjeni mirë që përfitoni prej tij apo saj, ndonëse në të njëjtën kohë do të ketë një mosmarrveshje. Britsjapi, në përgjithësi çështjet e partneritetit do mbesin pozitive për ju, prapse prap do ndjeheni të pasigurt, por e mira është që të veproni sipas dashurisë, jo sipas frikës. Marrëdhënia juaj ka të gjitha përbërësit e duhur për të siguruar lumturi, por përbërësi më rëndësishëm është respekti reciprok. Ujori, mund ta dashuroni shumë punën që bëni gjatë këtyre ditëve. Kolegët kanë dëshirë që të bashkëpunojnë me ju dhe do ketë një ndjesi të përgjithshme harmonie në zyrën tuaj, gjë që do t'ju jap shumë kënaqësi. I vetmi problem mund të jetë fakti që punoni tepër. Peshqit, nëse së fundmi keni filluar të dilni me dikë, mund të keni rënë me kokë brenda. Ndjenjat shumë emocionuese të tërheqjes ka shumë mundësi që të jenë prezente tani, por kujdes, mos lëvizni përpara shumë shpejt prej tyre.